Faleminderit, zoti Xhaferi, e vlerësoj shqetësimin tuaj qytetar dhe më vjen keq që përgjigjet që duhet të t'i jap është gjithë shpalosja strategjiko, taktiko, operacionale e gjithë punës përditshme të policisë shtetit dhe kam të pamundur të t'i jap me detaje. Në një seancë tjetër, për jetin e fshet kemi 13 vjetë kemi konsumuar ka qenë 100 milion lek, këtë vit e na është rritur me 13 milion lek fondi sekret. Prandaj nuk e një zë që përson një rritje asnjëherë nuk mjafton. Kjo është e vlerësoj, por ka dhe një është rritur. Zoti Xhaferi, po e bët pyetin lërë të gaboja i lërë, pastaj kapeni në fund të diskutit, po çfarë themu tani, e ktheve në intervistë. Zoti Prota, mund të vazhdoni me pyetjen, ju lutem. Rritja e fondit sekret që ta filloj nga këtu, është e lidhur ngushtë dhe me aftësitë profesionale të oficerëve. Kush ka qenë oficer policie kupton mirë çfarë po them. Këtë vit është bërë një risi, hapja e Akademisë Policisë nga sistemi maturës shtetërore, që është një sistem që besoj do të japi rezultate mbas 3 viteve. Sepse ka qenë mbyllur kualifikimi oficerëve vinte nga baza, tani është rikthyer akademia e dikurshme, kuptohet në një formë më moderne dhe më europiane, mbështetur edhe nga projektet e Bashkimit Evropian dhe i CITAP-i, dhe besoj që me rritjen e nivelit të oficerëve, padyshim që do të kërket edhe rritje të kërkesë për rritje të fondit sekret, sepse flasim për mungesat theksuara të aftësive profesionalve të oficerve që punojnë në polici kriminale. Kjo është një gjë e vërtet dhe unë nuk mund të visi strucit fshiem dhe ta them këtu që situata është rozë. Është problematike situata dhe prandaj dhe Ministria e Brendshme e ka adresuar duke rihapur Akademinë e Policisë për të përfituar oficer me aftësi profesionale dhe në këtë fushë. Se të thuash do rris fondin sekret me njerëz që nuk e kanë idenë punës operative, kjo është praktikisht e pamundur. E kërkon fondin dhe nuk e shpenzon edhe pastaj të shkurtohet. Ky ishte qëllimi.